Përshëndetje, miq të dashur të pak patënatën e mirë dhe ju shikues të TV Duka Gjini. Gjindemi këtu në Tiranë, kemi ardhë për një premier të shumë pritur nga gjithë fansat, ku Bora Zemani dhe Donald Veshaj do cilin premier filmin e tyre 5 heri jo këtu në ambientet e një qendre tregtare në Tiranë. Ata kanë organizuar një koktejl të vogël ashtu për si lloj feste për ta bërë për premierën e filmit, edhe kemi me i pas se cila është atmosfera dhe se cilat janë përshtypjet e para për filmin, për krejta ata tëftuar të cilat janë pjesë të këtij eventi. Për detajet, veç Disney Story në vazhdem. Mesh të dashur të TV Duka Gjini dhe të pak patënatën e mirë, jemi këtu me dy protagonistët kryesorë të filmit, Borën dhe Donaldin. Atëherë po ju pyes direkt se çka kam i prit fansat e juaj kë film, çka do të presin për këtë filmi. Do prezi një histori shumë të bukur dashurie, pa tjetër që është komedi romantike, po kam përshtypjen kur aktor kryesor jemi dhe unë edhe Donaldi anon më shumë nga romanca, se sa vetëm komedia, po pa tjetër presin një film që në fund fare do dali nga kinemaja me një gjendje shumë pozitive, ku edhe kanë qeshur dhe kanë përjetuar shumë emocione. Okay, atëherë përshtypjet e gjithë atyre që kanë parë sekuenca nga filmi, thanë që Bora është aktore shumë e mirë. E vlerëson vetën si aktore shumë të mirë, çfarë mund të thuash për këtë pjesë, se dëgjova që e ke qarë, motra. Nuk e di, nuk di çfarë të them unë për veten, unë jam mësuar që në çdo gjë që marr përsipër të fokusohem shumë, të jap maksimumin, punoj fort, pastaj le të tjerët ta vlerësojnë se si dukem. Donald, interesimi për filmin ka qenë shumë i madh qysh prej publikimit të trailerit. A mund të na thuash se ku do të ketë premiera? Ku do të jetë? Patjetër do jetë premiera, do jetë në Kosovë. Do kemi data që të cilat ne do t'i lançojmë në ditët në vijim dhe patjetër do jemi në disa qytete të Kosovës, Prishtinë, Gjakov, do jemi në disa qytete patjetër. Mund të na zbulosh diçka nga filmi për fansat që ndoshta nuk do ta kenë mundësinë ta shohim menjëherë filmin? Okej, në film ka shumë romancë. Ka shumë romancë edhe ju ftoj gjithë që ta shihni sepse është një film i përmes shumë dashurisë. Okej. Kam edhe një pyetje për Borën. Arjan Konomi, një mik i joti shumë i mirë, tha se Bora do ishte shumë i mirë në Big Brother. Do e provoje si sfidë Big Brotherin si prezantuese? Si prezantuese, nuk kam në një sfidë që mund të them nuk e bëj këtë, po se më ngrive gjakun, unë thashtë që ne unë banore. Do ishte shumë mirë Bora për Big Brother, jo, kur. Si do ishte Bora si banore në Big? Shumë e mirë. Ajo është shumë e mirë. Okej, falënderit shumë për... Jam këtu me Romeon. Romeo, po besoj që ndoshta ke pas ko pak me pa filmin. Kam pas shumë fragmente të shkurtra, nuk kam dashur ta prisat emocionin për ta parë tani në kinema. Mezi pres ta shoh si gjithë njerëzit që kanë ardhur për të parë premierën, që të shoh filmin e montuar dhe ta shoh çfarë kanë bërë. Me aq sa kam parë, shumë pak sa kam parë, është një super film, është një super komedi. E bën me shumë dashuri. Po pse nuk ishe pjesë e filmit, Simon Dimoti? Po, okej, okay, do them shumë pak, po do them shumë pak për të, sepse këtu jemi vetëm për filmin e Donaldit dhe të Borës, jo çfarë po bëj unë. Isha i angazhuar në një tjetër projekt, i cili do dalë pas pak kohësh, dhe projekti tjetër pa tjetër pse jo ta bëj me Borën dhe Donaldin. Këtë herë nëse unë i pranoj ata. Sa e krenuar me punën që kanë arrit me përmes këti filmi që e kanë si... Nuk mund të them vetëm krenar, jam shumë emocionuar. Fillimisht emocione nuk më lënë që të japim mendim të sakt. Donaldi me Borën kanë vite që një fem bashkë. Dhe kur i shikoj sot të dy bashkë që po bëj një gjë kaq të bukur, nuk është thjesht emocion, është një... Okej, ëndrat bëhen realitet, them më njërë. Aktor me i mirë Bora apo Donaldi? Nuk i ndaj dot, nuk i ndaj dot. Do të them Bora sepse Donaldin kam vlla. Me thënë vërtetën, ishte diçka spontane, duke qenë se unë kam një miqësi tashmë me Donaldin, kuptohet që Donaldi e pëlqen e vlerëson shumë muzikën time prej vitesh, edhe thjesht rastësisht një moment ku ishte duke dëgjuar disa nga materialet e mia, krijimet e mia, u fiksua me këtë këngë edhe pati shumë intuit faktikisht bashkë me Borën për ta përzgjedhur dhe unë me kënaqësi pastaj pranova që ta, si më thënë, ta jap këtë këngë edhe ta realizoj këtë këngë si kolonë zanore të filmit që për hir të vërtetës është pritur shumë mirë dhe jam befasuar se është bërë shumë virale, është
po e shikoj gjithandej. Kështu që kënga është pritur mirë, njerëzit e kanë pëlqyer, por edhe patjetër dhe projekti i ka dhënë një mbështetje projekt këngës patjetër. Mund të japësh përshtypjet e para për filmin? Jo, unë e presim pa durim filmin, se siç e the edhe ti vet, kam parë skenat vogla, Bora më ka folur, kemi pas mundësi faktikisht të takohemi rrallë, po të flasim gjatë kësaj kohe dhe mezi e kam pritur e më vjen mirë që jam sot në Tiranë, kam qenë jashtë, nesër iki përsëri që të jem prezent tek i pranishëm tek premiera e filmit. Besoj që është një film shumë interesant, aq më tepër me Borën e me Donaldin, ku Bora është një aktore shumë e mirë, do jetë një surprizë për të gjithë, edhe Donaldi është një aktor i mirë, goxhajmë. Unë jam gjithmonë me Borën, e kupton? Ti tim Bora. Jam subjektiv okay. Në këtë, por historia është e bukur, realizimi është i mirë dhe shpresoj tani të tërë këto element që e bëjnë komponent, që e bëjnë një film të jetë i suksesshëm dhe të tërheqës për publikun, qëndrojnë. Le të shikojmë, të presim, unë pres me padurim, ashtu si tërë publiku. Kam qenë pjesë e produksionit, po zgjodha që mos të shkoj asnjë copë nga filmi. Preferoj më shumë të shkoj të anë kinema. Po jam shumë i sigurt që filmi ka dalë një super produkt dhe shpresoj të kënaqeni duke e parë. Okej. Sa ka qenë e vështirë, sa ka qenë sfiduese, me qenë se ke qenë pjesë e produksionit, të vini deri tek përfundimi i këtij projekte? Ka qenë shumë e vështirë, shumë sfiduese, problematika pa fund, nga mëngjesi deri në darkë. Por thjesht për mendimin tim, çfarë pash te ky produksion kishin dashurinë tek njëri tjetrin. Edhe nga një gjë e vështirë kaloi një gjë super e bukur. Nga ato pak çka ke pa, çka do të presin nga ky film? Do presin komedi, dram, s'mund të them që tjetër, ju ngelet vetëm të shikoni filmin. Okay. Po jam shumë i sigur që nuk e një përdu shumë. Jemi këtu, po jemi pas që punër shumë të vështirë, si që the edhe ti. Sa je krenuar me arritje dhe Donaldit dhe Borës, deri të finalizimi në kësaj mbrëmje? Jam shumë krenuar, sepse janë treguar shumë profesionista, dhe është punë e parë të dyve bashkë, dhe sësh, për mendim tim, sësh pare gjë e vogël, një... Thjesht, ju uroj shumë suksese, sepse vërtet kanë bërë një gjë shumë të madhe dhe shumë të bukur. Me qenë se thej se ke qenë pjesë e produksionit, cili është aktor me i mirë, Donaldi apo Bora? Donaldin e dim që ka si profesion që jetë aktor, po që Bora më ka surprizuar sepse nuk e prisja. U fut direkt në rol, ka qenë perfekte. Okej. Okay. Shikoni filmin! Semi shumë bukur po dukesh fillimisht. Faleminderit shumë, edhe ti dukesh shumë bukur. Faleminderit shumë. Cilat janë përshtypjet e tua për filmin? Çka kanë veprit fansat për këtë film? Nuk besoj që se ke parë. Kam parë, po. Shumë emocion. Dashuria e tyre triumfon, është shumë e bukur. Gjithë gjëja që shkon deri atje është shumë e bukur, shumë peripecira, shumë gjëra fani që ndodhin gjatë filmit. Po flas për dashurinë më tepër, po në fakt ndodhin edhe gjëra të tjera me kolektivin, me punën. So, është shumë nice dhe duhet parë në kinema, sepse mendoj që ka tjetër ndjesi. Okej, po aktor me i mirë, Bora apo Donaldi? Të dy janë shumë aktor të mirë. Donaldi ka qenë aktor dhe për para, Bora pak më pak e ka prekur filmin, po shikon base nga kimia që kanë me njëri tjetën dhe në jetën e vërtetë, rrinë shumë mirë dhe e te i kalon aktrimin, po mendoj të dy janë njësojt mirë. Të dashur, jam këtu me një prej miqve më të ngushtë të Donaldit edhe të Romeos, Elgjit Dodën. Elgjit, po besoj që ndoshta nuk ke pa disa sekuenca të shkurtat të filmit. Si është të zhduk? Unë kam parë shumë sekuenca të filmit për shkak se më është dashur të bëj muzikën e filmit. Më duket një film që realisht s'e kam parë akoma në Shqipëri. Kjo është hera parë, me fjalë që shikoj një punë të tillë. Besoj që do ketë sukses madh. Okej. Okay. Po, e ke bërë muzikën, po ndonjë rol të është ofruar në këtë film? Jo, për shkakun, në fakt, ka tentu Donaldi, por jo, nuk jam gati për me eksperimentu në film akoma. Nuk e ndjeje akoma. Çka mund të presin fansat nga ky film? Me përshtypjet e tua për filmin, këshill për fansat, çka mundën me prit? Po besoj që është diçka reale sepse ata të dy janë të dashuruar dhe në jetën reale, kështu që dashuria do ketë pafund si film. Dhe besoj që do jetë një gjë e bukur dhe për çiftet dhe për çiftet që duan të lidhen, do jetë diçka shumë e bukur.
Në mënyrë të pa diskutueshme që duhet vija, sepse Bora dhe Donaldi janë miqtë e mi, ruaj shumë respekt për ta, jo vetëm personalisht, pasi një mirë, por edhe profesionalisht. E di që duhet kemë bërë një punë vërtet shumë të mirë dhe jam shumë kurioze për të parë filmin dhe pritshmërit i kam shumë të larta. Okay. Po për ditët lartë e poshë edhe Romeo do ta ketë një film, se ashtu e tha edhe Donaldi një intervjist në Top Channel. Mendojnë se do tjetë edhe kjo një film që kemi me pas qef me e shiku? Pa dyshim, mendoj që jam binjak, po kam dy karaktere krejtësisht të kundërta. Djemë të ka rezultuar sukseshëm në fushën e aktrimit edhe të moderimit edhe mendoj që është momenti dur për ta për të realizuar filma dhe për ta arritur suksesin e tyre lartë më lartë. Ku janë më të mirë, në muzik, në moderim apo në aktrim? Për mua në aktrim dhe moderim. Okay. E në muzik? Në muzik, dëgjo, unë vi nga Akademia Arteve, kam dëmësim, kështu që jam pak sa skeptike. Megjithatë, për aftësitë që kanë, duke qënë deri diku autodidakt, mendoj që janë shumë të mirë. Tere, presim shumë emocione sigurisht, ashtu si që janë edhe protagonistët e filmit, Bora Donaldi, që në ka dhanë shumë emociona, në Big Brother Nishi dhe për jashtë në Big Brother. Kush mendon që është aktor më i mirë, Donaldi, shoku yt apo Bora? Në aktrim? Nuk e di, do shikojmë, po mendoj që të dyja do ja kenë dalur shumë bukur në të filmin e tyre, se ku bën diçka me zemër, do dali se të bën mirë. Jemi në përfundim të filmit, unë personalisht e pash edhe filmin më pëlqeu shumë, po në bazë të disa fotove dhe dëgjimeve të cilat u krijuan këtu në sallë, kuptuam që Donaldi i ka propozuar martesë Borës. Ne po i presim edhe t'i pyesim ata se a e ka pritur Bora një propozim pikërisht sonte. Po, në usë po mendoj më për vërsisi, unë jam gati sytë me lotë. Mund të më bushen prapë sytë me lotë. Ishte një super emocion të shikosh njerëzit që Eduard Turkasin, produktin që ti je lodha i shumë dhe ke punuar i shumë. Urime për rolen, ishe një aktore vërtet. Falemderit shumë. Kam të në fakt që e kisha me shumë qef që në fillim edhe kam punuar shumë për ta arritur atë role dhe për ta realizuar ta mamë si që duhet. Sot emocionet kanë qenë të shumta në fakt. Fakti që dëgjonim duart rrokitjet e njerëzve, gjithçka tjetër, ishte tamam shpërblimi më i madh. Tamam gjithë ajo puna për kaq muaj që jemi marrë për të nxjerrë këtë produkt u shpërblye pikërisht sot. Si duket tani që publiku i njeh në një dimension tjetër, siç është ekrani i madh ose më saktë do ju njoh shumë shpejt. Si ekrani si na duket, është super emocion, super ndjesi. Është më tepër se ti të shikosh se si jemi shumë të emocionuar. Jemi super të udhëtuar tani. Jemi shumë të udhëtuar shumë. Mira në Kosovë kur do të jetë, sepse fansat atje mezi po e presin. Do ta nxjerrim një datë këto ditë, datën ekskluzive ku ne do jemi në. Jemi patjetër atje. Në fillim do të jemi në Prishtinë, por edhe në qytete të tjera. Dhe në qytete të tjera, po i them që javës që vjen. Javës që vjen do të jemi aty për të takuar gjithë. Sa kohë ka zgjatur që është xhirimi? Xhirimi ka qenë 30 ditë, 26 ditë kanë qenë këto xhirimet e para në Tiranë, më pas kanë qenë diku te 16-17 ditë vetëm në jug xhirime, dhe më pas kanë qenë edhe skenat e Vjenës e gjithçka tjetër. Po diku po ti mbledhësh të gjitha bashkë 30 ditë xhirimi kanë qenë super intensive me minimalisht 12 orë xhirime në ditë. Publiku ku do ketë mundësi ta shohë dhe për sa kohë? Në gjithë Shqipërinë, kudo ku ka shqiptar, është e sigurt, kudo ku ka shqiptar. Filmi do të bëjë një tur shumë të gjatë. Unë mund t'ju le pa pyetur si ndjeni si çifti më i ri zyrtarisht të fejuar. Unë jam gruaja e martuar, kam një burr tani, kështu që e prite Bora? Fare, nuk e prita.
fare, ja surpriza. Ce ishte kjo surprizë kështu, Donald? Po e pat ju çfarë ishte, pse do flasim për surprizën? Po, ishte një surprizë shumë shumë e bukur. Nuk do të flasim, e kemi vetëm për veten. Po e kemi për veten ton. Ju falenderoj shumë edhe okay, është një natë magjike kjo dhe unë dua të vazhdoj të pi një gotë sot, kështu që ju dua, ju dua, ju dua. Urim edhe një herë. Faleminderit shumë, faleminderit. Thank you. Thank you.